Në kryetari LDK-s Lutfi Aziri deklaron se shpërbërja e kuvendit Kosovës varet se në çfarë janë të akorduar kryeministri Albin Kurti dhe lideri i PDK-s Memlik Krasni. Në takimin që kanë pasur, varet se nga ajo çfarë janë të akorduar Kurti në emër të shumicës parlamentare dhe Krasnishi si pjesë opozitës. A është përfshir kodi civil për miratimin? Kjo është çështje që mund të çojë drejt shpërbërjes së kuvendit, por nuk pres që pa kalimin e kodit civil nuk mund të ndodhë shpërbërja e kuvendit në këtë fazë, deklaron Aziri. Aziri beson se pjesë e takimit mes Krasnishit dhe Kurtit ka qenë në diskutimi për kodin civil. Unë besoj se pjesë e kësaj është edhe kodi civil, potencon ai. Nën kryetari i LDK-s thotë se kryeministri Kurti ka humbur ndikimin te grupi i tij parlamentar dhe kjo është më shumë nxjimi i situatave dhe loj fjalësh nga shumica parlamentare. Sipas televizjave të vendosjes dhe PDK me votat e pakicave mund të shpërbëjnë kuvendin. Është më shumë nxjimi i situatave dhe loj me fjalë sepse shumica parlamentare dhe PDK-ja me votat e pakicave mund të shkaktojnë përbërjen e kuvendit në çdo kohë, deklaron Aziri.